por djalin ka djeni shpini zbrysh dhe për të trasrullin e bënin nga pasku qanë zbrysh ku ka 100.000 lek dhe unë habiti fakti i bili thash si kam si një dhe kosa që le të bënin pa adres fare jo ata du 100.000 lek si 100.000 lek është tarif zyrtare? Po tarif zyrtare nga pasku qanë për të asken një zbrysh ku ka shtëpi dhe unë të nërodhë që që të nërodhë a nuk bët gratis ke gjë? Jo, të du 100.000 lek, për 100.000 lek të bjeshtën e bënimit të. Êshtë tarif zyrtare, është shpallur? Unë nuk e di, kështu tha ajo zënja. Bitë debato me ta thashtu 20 anë kohë, nuk merë manë kjasë 20, pa të dojë le e bënimit e si e tu, për 100.000 lek. Në falenderoj juve.